Rezultatet preliminare të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare të 14 shkurtit në Kosovë tashmë janë publikuar, por rezultatet përfundimtare dhe certifikimi tyre mund të marrë të paktën edhe dy javë. Zyrtarisht, askush nuk jep datë të sakt, por bazuar në praktikat e deritanishme, procedurat nuk mund të përfundojnë në afat të shpejt. Në zgjedhjet parlamentare të vitit 2019, janë dashur 52 ditë që të certifikohen rezultatet e zgjedhjeve. Por në vitin 2017, rezultatet përfundimtare të zgjedhjeve janë shpallur 18 ditë pas mbajtjes së tyre. Edhe në ato zgjedhje kishte rinumërim të më shumë se 500 kutive të votimit, por votat me post nga diaspora kanë qenë në numër shumë fishmë të ulët, krahasuar me zgjedhjet e këtij viti. Edhe në zgjedhjet parlamentare të vitit 2014, Komisioni Qendror I Zgjedhjeve kishte shpallur rezultatet përfundimtare më shpejt se në zgjedhjet e vitit 2019. Komisioni Qendror I Zgjedhjeve në këtë vit kishte shpallur rezultatet 16 ditë pas mbajtjes së zgjedhjeve. Aktualisht, me votat e numëruara nga zgjedhjet e 14 shkurtit 2021, lëvizja vetëvendosje ka fituar 47.85% të votave, e pasuar nga Partia Demokratike e Kosovës me 17.41%, Lidhja Demokratike e Kosovës me 13.8% të votave, ndërka që Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës ka fituar 7.43% të votave. Më shumë se 830.000 persona kanë marrë pjesë në zgjedhjet e 14 shkurtit.